me fillu dhe të KQZ-ja. Me thënë, KQZ-ja edhe në raundin e parë të zgjedhjeve, në fakt në zgjedhjet parlamentare ka pas shkorjet mëdha të shpallë rezultateve, ka tregu mos seriozitet madh, dhe tash në këtë rast në raundin e dytë me këto flet votime, e ku nuk del KQZ-ja vetë me asnjë sqarim, po thot pritni ta thirrim kompani që i ka shtyp flet votime, ta shohim çfarë sqarimi jap kompania. Ska nuk guxon Kosova me lë fatin e zgjedhjeve të një kompani që i shtyp flet votimet. Kjo është e para, domethënë kjo është rrezik shumë i madh, edhe normalisht që edhe e rrit të dyshimin që ka mujtë të pas keq përdorim. E dyta, në asnjë pol zgjedhje lokale, prej kur Kosova ka marrë zgjedhjet e para lokale për 2000-s, e tutja thash ka pas balotazh, po paktën prej kur ka pas balotazh. Në asnjë pol zgjedhje, në asnjë komunë të Kosovës nuk ka mujtë me gjetë që ka pas dalje më masive të votuesve në raundin e dytë se sa në raundin e parë. Edhe kjo është një arsye shumë e madhe. Pra kur ki më shumë votues që marrin pjesë në raundin e dytë se sa në raundin e parë, edhe kjo është dyshim i madh, sepse gjithmonë ka më pak dalje, sepse partitë politike që kanë qenë garë nuk i aktivizojnë. Se do me dyshuan që s'ka dyshon. Jo, është dyshim i madh. Nëse unë qyra për shembull 18 komuna që kanë qenë balotazh të dielën, asnjë komunë nuk ka pas trend pozitiv të daljes në zgjedhje. Vetëm Mitrovica ka pas trend pozitiv. Kjo është absurde. Dhe i kip rreth 1000 votues më shumë që kanë marrë pjesë në balotazh Mitrovica sa që kanë marrë në raundin e parë. Është dyshim i madh. Masanenaj kur gjen flet votim prej nivel votimi në nivel votim tjetër, ose peni qendër votimin në qendër votimit tjetër me numra serek ndryshe, kjo është absurditet. Nuk ka ndodhur kjo të paktën deri me tash, nuk kemi mri me verifikuar në asnjë komunë që ka ndodhur diçka e tillë për post Mitrovic. Pse po ndodhet vetëm Mitrovic? Dhe tash do të më shpjegoj trin vulgar. Mjafton një flet votim me nxjerr jashtë për qendrës votimit. Ku e lexove? Kan. A tha KQZ-ja, PZAP-ja, edhe në ankesë. PZAP-ja po du me dalë, sepse në ankesë të PZAP-jas. Veç imagjinoje se ti përmend ato konfliktet e interesit të prokurorit. Tashti, çysh muna me i besu në PZAP-s që ka me nxjerr një vendim, që ka me nxjerr një vendim, prit. Kujna po ta me besu? Kto është motiviet? Që se ti do me besu PDK-s. A nuk besove ti? A nuk besove? Jo, nuk i besoj PDK-s. Unë i besoj statistikave. Unë i besoj dhonave që i kon kontrollu vet. Çysh ka mundsi Obiliqin pas trend negativ.